pajisur të gjithë me karta vëzhguese. Po. Po, ja ku janë. Po, refugjat, refugjat. Shkoni, po. Refugjat që kanë ardhur të dhe ja, sjellja këtyre. Demokrat, nuk bë gishtin kështu të dalë në Facebook. Mirë, mos u merr me punë. Vazhdo, mos u merr me punë. Ju gazetarët e gjeni një qytetar të Vorës të pranojë fjalët e këtij. Po. Njërin gjeni të pranojë fjalët e këtij. Okej. Kjo është mashtrues. Zotri, po kjo është edhe kemi do ta shohim. Pas 11-ës, pas 11-ës. Sa pas 11-ës e pas 12-ës, po. Se ke ardhur 30 herë te shtëpia ti. Po. Ti ke sjell njerëz te shtëpia me pi kafe me mu. E s'ka pranu. Po, si Unë jam Bert Xhabafti. Ti je Berti? Po. A, shiko, Po, unë po them, Ky është organizator. Po shkoj me 6 veta, po. Mirë, ha. Po, vazhdo. Unë kaq po ju them. Ja ku i keni. Ja ku jam, ja po unë jam. Ja ku është përgjegjësi. Çfarë përgjegjësi? Ja ku i keni. Për çfarë? Për gjithë këtë masakër që po tenton. Çfarë, më çfarë? Për gjithë, për gjithë, po Çfarë çfarë? keni parë? Po do Unë do shkoj me votuesin, thot, mos hy këtu. Do vete Do unë votoj. sot në SPAK me gjithë bexhat që janë shpërndase Çfarë dhe me bexhat? dëshmi. Çfarë bexhat? Do tregoj unë atje pas. Ore mashtrues, mos sill më njerëz takosh pish kafe me mua, se s'pi kafe me ty unë. Ja. Ti e ti. Mina votuesin, Jo, ti po kërcënon. Shife, Ti nuk lejohet. shife se si i ke sjell, shife se si e ke bandën, shife se si e ke, shife se si e ke, se ka qenë gjithë që vinë mbrapa. Ty s'lejohet më. Ka kaq ditë që vinë i sillni njerëz nga mbrapa. Nuk ju duan se keni vrarë njerëz edhe fëmijë. Po ti mo çka ke vrarë? Ti çka ke Ja i shikoni. Do të shë- I shikoni. Asnjë. I shikoni. Ne jena Janë qytetarë. 10 metra larg qendrës votimit. Ja ku i keni. Ja. Ja shikoni kush kontrollon, kush komandon. Ja ku i keni. Ku do votojmë? Ky është procesi. Dakor. Ku do votojmë? Ana? Kjo pra është qendra votimit, kena ardhur për Pse vini këtu thot? A do votojmë? marrë, unë ko marrë me avion për të votu. Për çfarë ko marrë? Çfarë do të për këtë motherfucker atë? Janë motherfucker. Ju gazetarët gjeni një.